Savkërstiçin, por e kam edhe një politikan të ri, Milija Bishevac, me cilin do të vazhdojmë të komunikojmë për sa afër me lidhën me pikpamjet e tij qarshi përgjithësi politikës amerikane, por edhe zhvillimeve në Kosovë. Faleminderit shumë zoti Bishevac që je me neve sonte në këtë mbrëmje shumë të rëndësishme. Dobro večer svima, hvala vama pre svega na pozivu, drago mi je što sam večeras ovdje sa ovom ekipom. Svakako ovo jeste jedan bitan dan za sve nas koji živimo kako na Zapadnom Balkanu, tako i na Kosovu. Američki izbori jesu veoma bitni za sve nas i znamo da Amerika od uvek ima veliki uticaj na cijelu Evropu i svakako politika je usklađena ka nama. Kao neko ko je ove godine posjetio Ameriku. Samo malo kratko za prevod, pošto da ide sa blerim om ovdje. Ju falenderoj shumë knasi në këtë takim të veçantë për zgjedhjet presidenciale në Amerikë. Gjithsesi zgjedhjet presidenciale në Amerikë nuk janë vetëm të rëndësishme për Ballkanin Perëndimor, por edhe për neve që jetojmë në Kosovë, edhe për krejtë politikën e përgjithshme në këtë kontinent. Kao neko ko je ove godine bio u poseti Americi, mogao sam upoznati mnogo ljudi i vidjeti kako je tamo ljudi žive i kako žive u zajednici i pre svega u miru, mnoge zajednice i mnogi narodi, tako da bih želeo da u budućnosti to i prenesemo na Kosovu kako bi svi živjeli u miru i u slozi. Si dikush që ka qenë vizit në Shtetet Bashkuara Amerikës, se kam parë si kombe të ndryshme jetojnë me një shtetë të vetëm, edhe si ata bashkëpunojnë dhe dëshiroj dhe shpresoj që një gjë e tillë të transferohet edhe të përcillet edhe në Kosovë dhe të vazhdojmë këtë. Një pyetje për zotin Bishevac është, si janë përcaktuar serbët e Kosovës, sa ju intereson ajo që ndodh në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe sa është me rëndësi për serbët e Kosovës, si pas pikpamjes së ti, relata me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe kush do të jetë presidenti i ri i Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe nëse është përcaktuar, pse mos na tregoj? Pre svega mi nemamo favorita, ja kao politički predstavnik i predsjednik jedne političke stranke nemamo favorita, ali svakako smatramo da razvojem demokratije i kao jedna zemlja kao što je Amerika, koja je godinama radila na razvoju demokratije, takav primjer treba da upotrebimo ovdje i da nastavimo dalje da uređujemo ovo društvo u kome svi zajedno živimo. Si përfaqësues politik, nuk kam favorit kush do të fitoj, por një favorit e kam e që është demokracia dhe transferimi asoj demokracie dhe asoj kulture në Kosovë. Tuj Banes mos ta këshilloj atë se është analist në politiko. Bane je analist në politiko si unë dhe të lutë mos e këshilloj. Jo, unë e veç të regova që e ka edhe një pjesë e pytjes e kushtrimit. Okej, što se tiče pre svega bitnosti za srpsku zajednicu, naravno da je bitno, da su bitni i sami rezultati, ali i američka politika, kao što sam i pre naveo, od uvek je imala uticaj na sve zemlje na Zapadnom Balkanu, tako da smatram da će u budućnosti imati veliku važnost za sve zajednice koje žive na Kosovu. Natyrisht do të ndikimi edhe apo rëndësia e zgjedhjeve amerikane këto është shumë e madhe dhe ndikimi i tyre në Kosovë do të jetë shumë i madh dhe për neve është shumë e rëndësishme që këto zgjedhje të kalojnë ashtu si duhet të kalojnë dhe natyrisht jemi këtu për t'i pa si cilat do të jenë rezultatet. Me interesim. Më lejo të falenderoj shumë zotin Bishevac që ishte sot me neve edhe është me të vërtet e rëndësishme që natyrisht ne të kemi gjithë përfaqësimin edhe ne si Televizion i Gazetarëve angazhohemi për një Kosovë që është me kolor edhe me gjitha parametrat në cilat është edhe angazhohemi që natyrisht ta kemi përfaqësimin e gjithë komuniteteve në formën më të mirë të mundshme. Svakako, naravno, hvala vam na pozivu, drago mi je kao što sam i prvo napomenuo što sam ovde i što smo svi zajedno da pre svega gledamo rezultate, ali i u budućnosti nastavljamo politiku kakva jeste svuda u svijetu na demokratski način. I përcjelim rezultatet, nas je jonja, vazhdojmë të përcjelim pritjet e rezultateve dhe bashkëpunimin tutje. Faleminderit shumë. Këtu një, për ndryshe, nuk e di nëse lëviz tutje, a ka mundësi të futet? Ska mundësi të futet? Jo, duhet të futesh këtu.